ofte manifestimeve të tjera në shënim të kësaj jave. Gjithsesi, këto aktivitete kanë për qëllim mbështetjen dhe promovimin e diversitetit, barazisë për komunitetin LGBTI në Republikën e Kosovës. Qeveria e Republikës së Kosovës është duke punu në krijimin e mundësive të barabarta dhe trajtimin e barabartë për të gjithë pa dallime, si dhe në parandalimin dhe luftimin e diskriminimit në bazë të orientimit seksual. Natyrisht, përkushtimi i qeverisë është që të punojë në respektimin e legislacionit dhe dokumenteve dhe politikave të bëjnë në të drejtat e njeriut. Ashtu si që në ndjenjim, qeveria e Republikës së Kosovës tani më veç ka funksionar grupi në shqiptarës dhe koordinues të drejtat e komunitetit LGBTI, një mekanizëm të nivelit shumë të rëndësishëm, që ka një diversitet të institucionit, të shoqërisë civile, të gjyqësorit, policisë, prokurisë, të gjithë strukturave të tjera, dhe që zëtuar për të implementuar planin dhe veprimit për të drejtat e komunitetit LGBTI në Kosovë. Unë nuk përmbalim këtu, sepse kjo është vetëm se kemi hapja solene të javës së krenarisë, një aktivitet të gjithëndashëm që organizohet në bashkëpunim nga institucionet e Republikës së Kosovës dhe nga shoqëria civile. Dhe për këtë ne kemi këtu nga institucionet përgjegjëse për të adresuar çështjen me rëndësishme për të adresuar në këtë ceremoni të hapjes së javës së krenarisë. Si që të mënë, një shumë kënaqësi, tani do ftoj zonjën Vjosa Osmani Sarinë, presidentin e Republikës së Kosovës, që të bëjë fjalë dhe të adresojë çështjen në këtë aktivitet tonë të përbashkët. Zonja presidente, fjalës tuaja. Faleminderit zotja Eredini, shumë të nderuar ministre e drejtësisë, zonja Haxhiu, të nderuar ambasador Homenier Sunjor dhe ambasador të tjerë që jeni sot prezent, të nderuar të pranishëm përfaqësues të institucioneve, të nderuar përfaqësues të organizatave jo qeveritare, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Java e krenarisë shënon edicionin e 6 në Kosovë tashmë. Në këtë ditë të parë të kësaj jave, ne po takohemi për të promovuar dhe për të folur së bashku për rëndësinë e mbrojtjes së të drejtës së çdo antari të shoqërisë sonë për një jetë të dinjitetshme dhe të barabartë. Për një jetë të qetë, të zhveshur nga frika, e të zhveshur nga pasiguritë, e të mbushur përplot me dashuri, mbështetje si dhe respekt të ndërsjellë. Në këtë javë ne bashkohemi për të diskutuar situatën aktuale sa i përket respektimit të drejtave të personave LGBTQI+, për të dëgjuar njëri tjetrin dhe për të diskutuar se çfarë ne si institucione, por edhe si shoqëri duhet të bëjmë për të garantuar barazi për të gjithë. I kemi natyrisht parasysh kritikat dhe vrejtjet se mund të punohet më shumë, më mirë e më shpejt. Pajtohem plotësisht sepse realisht mendoj se kjo duhet të jetë një kërkesë konstante në çdo fushë e në çdo sektor. Por më duhet të jem po kaq e sinqert me të gjithë dhe të them se bashkëpunimi dhe komunikimi janë bazë e çdo zgjidhjeje afatgjatë e të qëndrueshme. Ndryshimet më të mëdha në historitë të njerëzimit janë rezultat i punës sistematike, i qëndresës dhe i besimit të ndërsjellë. Në këtë rrugtim, ne duhet t'i besojmë njëri tjetrit e ta ndihmojmë gjithnjë njëri tjetrin. Në këtë rrugtim nuk ka ne kundër atyre. Në këtë rrugtim ne jemi bashkë. Për këtë, ju lutem që askush të mos ketë më dyshje në asnjë moment. Java e krenarisë na kujton rëndësinë e të qenit krenar për atë se kush jemi, për faktin edhe kur jemi ndryshe sepse diversiteti është pasuri. Kjo javë po ashtu na përkujton se barazia asnjëherë nuk guxon të jetë selektive. Barazia duhet të vlejë njësoj për secilin njeri. Sepse barazia është premisa më fundamentale dhe nismëtare e kushtetutës sonë, andaj barazia duhet të jetë synimi ynë i çdoditshëm. Këtë javë nuk flasim për një komunitet të izoluar e për një problematik të largët. Flasim për familjarët tanë, për kolegët tanë,
për punëtorët, për atë djalin e lagjës e atë vajzës që punon në shitoren më të afërt, e për të cilët, për shkak të stigmës e paragjykimit, detyrohen të jetojnë një jetë në nhije, një jetë në droj, një jetë me shumë pikpyetje. Fatkeqësisht, stigmatizimi e diskriminimi vazhdojnë të jenë prezent në shoqërinë tonë. Por kjo nuk qëndron vetëm për personat LGBTI+, e ky realitet nuk dallon shumë nga shoqëritë tjera. Përkundrazi, problemet janë pothuajse identike si në vendin tonë e rajonin tonë, deri tek vende siç janë në kontinentin amerikan apo në kontinentin aziatik. Por, pikrisht në këto rrethana ne kemi shansin që të bëjmë dallimin. Tani e kemi mundësinë të dëshmojmë se dim më mirë se sa deri tani, se kuptojmë më mirë se sa deri tani, se duam më mirë se sa deri tani, dhe se ne dashurojmë vërtet e pa dallim. Kemi ende shumë punë për të bërë përpara, sukseset nuk i arrijmë me kërcënime e me kurthëzime e me gjuhë të papranueshme, ndaj cilës do palë. Prandaj së pari vjen edukimi dhe vetëdijsimi, prandaj së pari duhet aplikuar komunikimin dhe bashkëpunimin. Kjo është mënyra jonë e vetme për ta luftuar stigmën që i asocion diskutimet e shumta, qoftë në rrethe shoqërore, familjare apo nganjëherë fatkeqësisht edhe institucionale. Pra kjo është mënyra e duhur për të luftuar edhe agresionin fizik e dhunën verbale. Të nderuar pjesëmarrës, java e krenarisë është dëshmia më e pastër e guximit personave të komunitetit LGBTI+ për të sfiduar narrativën e dëmshme, për të ballafaquar me ata që i luftojnë, për të përqafuar plotësisht atë se kush janë dhe për të shprehur hapur gatishmërinë për të bashkëpunuar e në të njëjtën kohë për të dashuruar çdo njeri e në çdo rrethanë. Sot më shumë se kurrë duhet të kuptojmë se kur institucionet tona flasin për antarësimin në Këshillin e Evropës, ne flasim për avatësim tutje të mundësive dhe të mekanizmave për mbrojtjen e të drejtave të njeriut të gjithë qytetarëve tanë pa dallim. Ne synojmë të barazohemi me të gjithë që e kuptojnë vërtet rëndësinë e mbrojtjes së të drejtave të njeriut. Ne synojmë të jemi përkrah atyre që e duan dhe e përqafojnë dashurinë e barazinë. Prandaj, duke ju uruar të gjithëve javën e krenarisë, le të punojmë së bashku për më shumë dashuri në shtet, në familje e në shoqëri, sepse dashuria është dashuri. Ju falenderoj. Faleminderit shumë Sonja Presidente për fjalimin dhe gjithmonë për bashkëpunimin shumë të mirë në fushën e drejtave të njeriut. Atëherë, pa humbur kohë në emër të Qeverisë të Republikës së Kosovës, unë ftoj Ministrin e Drejtësisë, zonin Alborena, që të merr fjalën dhe të adresojë çështjen. Zonja Ministër, Faleminderit shumë për fjalën dhe po ashtu përshëndes edhe fjalën e Presidentës që ishte një mesazh i qartë për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe natyrisht për gjithë ata që kanë mendime ndryshe në raport me këtë çështje. Dhe është hera e parë që Qeveria e Republikës së Kosovës po e organizon një event të tillë dhe jemi bashkë me gjithë ata të cilët kanë orientime ndryshe seksuale dhe angazhohen për të drejtat e njeriut. Unë kam nderin që t'ju drejtojmë sot në këtë ngjarje të rëndësishme për të drejtat e njeriut në vendin tonë, që njëherët është edhe mesazh i qartë për respektin që duhet kemi ndaj njëri tjetrit kur bëhet fjalë për të drejtat tona. Ndonë se kemi shënuar progres në ndërtimin e një sistemi të mirëfill demokratik, jam plotësisht e vetëdijshme për sfidat që kemi, prandaj angazhimi për mbrojtjen dhe liritë të drejtave të njeriut duhet dhe do të mbetet për kushtim i përhershëm i institucioneve tona. Si Ministre e Drejtësisë do të angazhohem për të drejtat e njeriut, të drejtat që njihen edhe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, përmes cilës qytetarët duhet të trajtohen të barabartë, pa diskriminim, pavarësisht gjinisë, pavarësisht moshës, përkatësisë partijake apo orientimit seksual. Njëherët ftoj të gjithë përfaqësuesit e institucioneve që t'jenë në shërbim të kauzave të përbashkëta për respektimin dhe avansimin e të drejtave të njeriut. Konsideroj që është i rëndësishëm angazhimi i përbashkët në emancipimin shoqëror, por po ashtu edhe në promovimin e vlerave mbi cilat janë ndërtuar shoqëritë e civilizuara.
Angazhimi për liri dhe drejtat e barabarta është baza për një shoqëri emancipuese dhe për avansimin e demokracisë. Po ashtu si Ministre e Drejtësisë, por si qeveri po ashtu, do të angazhohemi që politikat dhe legjislacionit që hartohet në kuadër të ministrive përkatëse të jenë në frymën e kushtetutës dhe po ashtu do të angazhohemi që të fuqizojmë institucionet që ato të jenë profesionale dhe të mos udhhiqen nga mendësi stigmatizuese apo paragjykuese dhe t'i trajtojnë të barabartë qytetarët dhe të ngrisin vetdijen për grupet e marginalizuara në shoqëri. Jam e vetëdijshme që kjo përpjekje nganjëherë dhe mund të mos jetë e lehtë, por demokracitë e shoqërive moderne kërkojnë çdo herë përfshirjen dhe pjesëmarrjen aktive të qytetarëve dhe pavarësisht sfidave të përbashkëta që mund t'i kemi para vetës, jam shumë e bindur që ne do t'i mbrim synimet të cilat i kemi. Sepse demokracia nuk është projekt i përfunduar, përkundrazi, kërkon vazhdimisht angazhimin dhe përkushtimin e gjithëve që të mirëmbahen dhe të avancohen vlerat e demokracisë. Prandaj, siç e përmenda, unë jam shumë e bindur që nëse kemi angazhim të përbashkët, edhe ligjet, edhe politikat, edhe respekti institucional dhe zbatimi i përgjegjësive që kemi, do të mbrihen pa asnjë problem. Të drejtat e njeriut nuk mund të negociohen, prandaj jap zotimet në emër Qeverisë Republikës Kosovës që do të angazhohemi dhe do të punojmë përdit për këto. Unë ju uroj javë të mbar, ju uroj diskutime të frytshme dhe natyrisht të hapim dyert e bashkëpunimit për punët dhe angazhimet që na presin. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Ministre për këtë adresim dhe përkushtim. Tani gjithsesi vlen me theksu dhe me falenderu bashkëpunimin e kahershëm dhe shumë të frytshëm dhe progresiv që kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos në fushën e drejtave të njeriut, ambasada amerikane dhe gjithë struktura tjera të qeverisë që kanë përkrahë dhe përkrajnë institucionet tona. Ne jemi shumë të nderuar që sot kemi ambasadorin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zotin Jeffrey Holner, që të merë fjallë. Zoti ambasador, fjalla është për ju. Good evening, or afternoon, almost evening. Accessibility is an important issue, so I apologize for those who do not understand English. My remarks will be in English, but there is translation equipment for those who want Albanian translation. So, Madam President, Minister Hiu, Mr. Hayredini, Ambassador Sunyok, other colleagues, civil society leaders, human rights activists, especially members of the LGBTQI+ community who are with us tonight and their friends and family, I'm honored to be here and to have the opportunity to say a few things on this occasion as we kick off Pride Week here in Pristina in 2022. First and foremost, we are gathered here today to recognize and celebrate the strength of Kosovo's diversity, as well as to recognize the contributions of LGBTQI+ individuals here in Kosovo and around the world. And while we should celebrate the progress that's been made in the United States, Kosovo, other countries in the world, we also have to acknowledge that work remains to be done to advance and secure human rights for LGBTQI+ persons. Our view is clear. LGBTQI+ rights are human rights, full stop. In the United States, Pride Month commemorates a particular moment, the Stonewall Uprising, an act of courage that gave birth to this modern LGBTQI+ movement. On a fateful day in 1969, during my lifetime, LGBTQI+ people at the Stonewall Inn in Greenwich Village in New York City fought back against police mistreatment and discrimination, ultimately leading to greater recognition of LGBTQI+ rights in the United States and in other democracies around the world. As Secretary Blinken has said, countries are stronger when all people, regardless of sexual orientation, gender identity or expression, or sex characteristics, are fully recognized as free and equal members of society. This goal
ensuring that all people are fully recognized as free and equal members of society. It's within reach, but none of us are there yet. Disadvantaged and underrepresented groups, including the LGBTQI+ community, women, ethnic minorities, other groups, are still unable at times, oftentimes, to live their lives in peace and security. They continue to struggle, often facing discrimination, threats of violence, hate speech. This is not consistent with our values. It's not the world we want to see. We believe we should do more to protect and secure human rights for LGBTQI+ people and for other groups who struggle to secure basic human rights, freedom, and dignity. Now, achieving this vision is an incremental process, and while we would love to see it happen instantaneously, that hasn't been anyone's historic experience. I would say that it always engenders a debate. And it's important to recognize that there are debate about some of these issues. From our perspective, it's important that that debate and that all public debates be conducted with civility and respect. Improvements in human rights are evolutionary, generally not revolutionary. And as I pointed out earlier, this is another example. But again, I will say LGBTQI+ rights are fundamentally human rights. I can assure you that the United States is committed to uphold human dignity for all people and to advance equality equally. I'm very pleased to hear and not surprised to hear the commitments made by the President of the Republic of Kosovo and the Minister of Justice of the Republic of Kosovo on this very, very important set of issues. I can assure you that the United States is committed to uphold human dignity for all people. At our embassy, I'm not necessarily holding us out as an example, but diversity, inclusion, equity, and accessibility are a top priority, both for our diplomacy and internally. Some of you have mentioned you've seen a big pride flag hanging on the side of our embassy. We're doing Pride Month, so you'll see it the entire month of June, and if you drive by my house in Arborea, you'll also see the flag, the pride flag flying there right below the U.S. flag. I felt like it was important to send that signal. Not all of my neighbors have appreciated that, and that's okay. It has certainly created opportunities for dialogue already, and I've enjoyed that dialogue. And for those who've had the opportunity to have dialogue with me, it'll also probably not surprise you that I've been just as stubborn in my views as they have been with me. Our community more broadly plans to join you in this Pride Week. You will have embassy representatives joining you in a number of your activities over this week. We think this is important to advance our shared vision of equal rights for all, including our LGBTQI+ friends. We have embassy affinity groups as well that advance diversity, equity, inclusion, and accessibility in the U.S. foreign affairs community and in the embassy. I occasionally get feedback on how we as an embassy can be more inclusive and ensure we are advancing and protecting and respecting all the members of our community. This commitment can't be 1 week or a month. As important as it is, it can't be just a parade or an opening ceremony. It's not about that. As President Biden has said, the United States must lead the world not only through the example of our power, but through the power of example. And in that regard, and with humility, I need to acknowledge that the United States has an awful lot of work to do still on ensuring the rights of our LGBTQI+ citizens and residents. We're always striving to become a more perfect union. There's no greater shared democratic value, no greater promise to keep to our citizens than ensuring that all citizens, without regard to any of these differentiating characteristics, enjoy the same rights and freedoms. Now, Kosovo is a multi-ethnic democracy, and that's an amazing thing. Kosovo has a part to play, an example to set here too, as it has in so many other ways. Kosovo's leaders, as well as its citizens, rightfully take pride in the progress this country has made in the 14 years and 4 months since independence. And while we share this pride, you've done it, we're delighted to have had a role in supporting it. In this remarkable progress, this democratic project, just like the democratic project in the United States, is never complete. It requires constant attention. It's work not just by leaders, not just by presidents and ministers, as much as we respect and appreciate your role and your commitment, but by all of us, by all citizens, to make this right. I'm reminded very much of one of my favorite pieces of literature. It's a letter that Martin Luther King wrote. Some of you have heard me talk about it already. While he was arrested for civil disobedience in promoting the rights of our African American citizens. And he was angry with a group of white
pastors, white reverends who were critical of his work. The letter from Birmingham jail. And if you haven't read it, may I invite you to read it. If you have read it, let me invite you to read it again. I make a point of reading it at least once a year on Martin Luther King Day, and more frequently than that. But in the middle of all this is he's describing what motivates him and what inspires him to be difficult. The U.S. government did not always enjoy Dr. King's engagement in advancement of rights. But there's a little phrase buried in this letter. Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. We know that's true. The people of Kosovo know much better than most what it means when there is systemic discrimination, when rights are denied simply on the basis of some characteristic of who you are, when you should be affirmed for who you are, and when you should enjoy the same rights because of who you are. Your Constitution set a very high bar, and you should be very proud of this bar that you've set for yourselves. Let me quote it to you. Human rights and fundamental freedoms are indivisible, inalienable, and inviolable, and are the basis of the legal order of the Republic of Kosovo. Human dignity is inviolable and is the basis of all human rights and fundamental freedoms. We remain your partner, steadfast in this democratic project. We hope you've learned some things from our own struggles. We know we have things to learn from you from your struggles. I want to thank you again for this opportunity to be here. Let me say for the third time, LGBTQI plus rights are human rights. Let us advance, protect, defend, support human rights. And may we truly recognize we're in the state, we're in the family. Thank you very much. Falenderoj shumë zoti ambasador për këtë adresim dhe gjithsesi falenderues për këtë bashkëpunimin që kemi ne si institucionin bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani pa humbur kohë, ftojmë shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, zotin Nis Java. Please. Thank you, Pashadatya. Honored Madam President, honored Minister Hajiu, dear ambassadors, dear Mr. Hoxha, Mrs. Hoxha, dear Mr. Nuhiu, dear Mr. Haradinaj, dear guests. I'm very pleased to be able to address you at the opening of the Pride Week, organized in Kosovo already for the 6th time. To change perception about LGBTQI plus issues is a complex process. This is the experience across the EU. Although the rights of LGBTQI plus persons are protected under the European Union treaties and national laws, people in Europe still face challenges because of their actual or perceived sexual orientation or gender identity. Progress does not come easy, and the results are not always immediately obvious. The Pride Parade in Kosovo has now been organized already for 5 years in a row without any incident, and we are very glad to see this trend. I, together with my colleagues, will march with you on the 9th of June. I hope this is also see other leaders of Kosovo joining and supporting the march. Of course, challenges are numerous, and I would like to mention that the public acceptance of LGBTQI plus persons is unfortunately still very low. Hate speech is prevalent, especially in social media. All of us, local and international actors, civil society, and Kosovo leaders must work together to secure safe space, acceptance, and inclusion in the society. The civil society organizations and activists have already done a great deal in this regard. And on this occasion, I would like to compliment them, together with the Office of Good Governance, for the work for the LGBTQI plus rights and also for the organization of this event. But let me emphasize, efforts to promote tolerance, acceptance, and respect cannot and must not be carried on the shoulders of the civil society activists alone. They need the support of decision and opinion makers of Kosovo.
Therefore, I would like to really appreciate the presence of the President and the Minister of Justice on behalf of the government in this event. This week, we celebrate the LGBTQI+ community. I should also hope that you will all use the Pride Week to take stock of remaining issues, but that you will reflect and work on advancing the rights of the LGBTQI+ and empowering the community every other day in the year. Thank you very much. Faleminderit shumë zoti ambasador. Jo rastisht kemi lënë të fundit punë kolegë nga shoqëria civile, po veç dua të them që ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë si institucionet e Republikës së Kosovës. Kryesisht kemi bashkëpunim të përditshëm, javor, mujor, jo vetëm me dy organizatat jo qeveritare që punojnë baza ditore për drejtat e komunitetit LGBTI, po me gamën shumë gjerë të organizatave që kemi këtu prezent, sepse janë një nga aleatët tanë më të fuqishëm për të punu rreth promovimit dhe respektimit drejtave të njerëzit në mënyrë të veçantë ajo që ka të bëjë për të drejtat e komunitetit LGBTI. Pa humbur kohë, do të ftoj zoti Arber Nuhiun, Qendra për zhvillimin e grupeve shoqërore, dhe njëherët është bashkëkryesues i Këshillit për të drejtat e komunitetit LGBTI në Kosovë. Arber, fjala është për ju. Përshëndetje të gjithëve. Shkëlqësia juaj, Presidenti i Republikës Kosovës, Sonja Vjosa Osmani, nderuar ambasador, shkëlqësia juaj, zoti Jeffrey Haneve, nderuar ambasador i Zyrës BE-s, shkëlqësia juaj, Thomas Sunjo, nderuar Ministri i Drejtësisë, Sonja Arbolina Haxhiu, nderuar Drejtori i Zyrës Qeverisë të Mirë, pranë Zyrës Kryeministit, zoti Aredini, të nderuar të përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës, të nderuar përfaqësues të trupave diplomatike në Kosovë, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile, të nderuar qytetarë LGBTI, të nderuar miq dhe bashkëpunëtorë. Para se të filloj këtë fjallim, dua të falenderoj drejtorin e Zyrës për Qeverisë të Mirë, pranë Zyrës Kryeministit, zotin Habit Haredini, i cili për herë të gjashtë është duke organizuar hapjen ceremoniale në këtë ndërtesë, pra në ndërtesën e Qeverisë së Kosovës. Faleminderit zoti Aredini. Edicioni 6 i javës së krenarisë fatkeqësisht karakterizohet me një regres të theksuar dhe nuk kemi shumë arsye për të festuar. Ne do të vazhdojmë të jemi kritik dhe të kërkojmë mbrojtje ligjore për të drejtat e njeriut dhe në mënyrë të veçantë për personat LGBTI në Kosovë. Këto të drejta duhet të sigurohen nga institucionet që janë relevante të rendit dhe ligjit. Po njëkohësisht ne do të vazhdojmë të shpërndajmë dashuri edhe paqe dhe mesazhe të tjera të cilat nënkuptojnë që Kosovës i nevojitet një rrugtim i demokracisë liberale. Ky edicion i javës së krenarisë vjen me sloganin edhe në shtet, edhe në familje, që reflekton situatën aktuale dhe pasqyron praninë dhe ekzistencën e mohuar të personave LGBTI si në shtet, ashtu edhe në familje. Këtë gjendje, fatkeqësisht, e fuqizon edhe më shumë deklarimi kryetarës së Komisionit Parlamentar për Drejtat Njeriut, deputeta Duda Vale, e cila është pozicionuar me deklarimin e saj publik kundër një të drejte e cila është e garantuar me kushtetutë, duke deklaruar se vlerat e saj janë kundër kësaj të drejte fundamentale. Rrjedhimisht, vlerat e saj janë kundër kushtetutës, kundër vlerave dhe parimeve të shtetit Kosovës, kundër drejtave themelore të njeriut. Që gjithçka të jetë edhe më paradoksale e më hipokrite, është që kjo deputete, si dhe deputet të tjerë, i gëzojnë këto të drejta dhe privilegje, sepse pikërisht kjo kushtetut dhe këto vlera të shtetit tonë ja garantojnë, edhe këto të drejta janë të pakompromis. Jemi të bindur që më e pakta që kjo deputete do duhet të bënte është të dorëhiqej nga pozita e kryetares së Komisionit për Drejtat Njeriut. Duam të rifleksojmë
që Kushtetuta e Republikës së Kosovës, në anërin e 7 të saj, ka përcaktuar qartë rendin kushtetues dhe vlerat e shtetit të Kosovës, që bazohen në drejtat dhe liritë individuale, mos diskriminim, drejtësi sociale dhe parazi para ligjit. Njeri 24 i Kushtetutës garanton që të gjithë qytetarët e Kosovës janë të barabartë para ligjit. Është obligim i secilit nga ne që këto vlera t'i ruajmë dhe t'i promovojmë. Çdo shkelje të drejtave dhe lirive individuale është shkelje Kushtetutës. Dhe nuk mund të ketë shkelje më të rëndë të Kushtetutës se sa shkelja e drejtave civile. Megjithatë, ky vit paraqet një mundësi të mirë për të bërë plotësim ndryshimet e nevojshme në legjislacionin e Republikës së Kosovës, si dhe veprime tjera nga institucionet përgjegjëse për zbatim të rendit, ligjit dhe mbrojtjes së të drejtave civile, në mënyrë që të avancohen dhe garantohen të drejtat e qytetarëve LGBTI në Kosovë. Kjo varet shumë nga pushtetet, nëse ato dëshirojnë ta shfrytëzojnë këtë mundësi ose jo. Ne jemi këtu për të përkrahur dhe finalizuar të gjitha këto procese. Gjithsesi, pavarësisht sfidave të mëdha që janë hasur gjatë 2 viteve të fundit, ka procese të cilat kanë qenë të suksesshme dhe nuk mund të mos i përmendim. Janë disa të tjera që ende nuk janë përfunduar, por janë në drejtimin e duhur. Një nga to është koncept dokumenti për gjendjen civile i hartuar dhe i aprovuar vitin e kaluar, faktikisht në dhjetor të vitit të kaluar nga qeveria e Kosovës. Ky koncept dokument përfshin kriteret bazë themelore që janë propozuar nga ne si organizata shoqërisë civile dhe janë në përputhje me standardet evropiane për mundësinë e ndrimit të shënjuesit të gjenisë në regjistrat civil dhe dokumentet zyrtare. Është planifikuar gjithashtu që gjatë këtij viti ky ligj të përfundojë dhe po shpresojmë që ky proces, si ka rrjedhur deri tash mirë, të vazhdojë të rrjedhë kështu. Në këtë rast, normalisht që inkurajoj qeverinë dhe Agjencinë e Regjistrit Civil që ta finalizojnë deri në fund dhe me sukses këtë proces të hartimit të ligjit për gjendjen civile, i cili do të mundëson që persona transgjinor të ndrojnë shënjuesin e gjenisë në dokumentet e tyre publike. Në vitin e kaluar, grupi punues i Ministrisë së Drejtësisë e ka finalizuar draft kodin civil, i cili fatkeqësisht deri në këtë fazë nuk ka mundur të rregullojë të drejtën për martesë për personat e seksit të njerëzit. Rrjedhimisht, versioni i fundit i draft kodit civil që është propozuar në parlament nuk është as në frymë e as në gjuhën e Kushtetutës dhe as në praktikën e gjykatës evropiane për drejtat e njerëzit, pasi që në asnjë formë nuk rregullon partneritetin e personave të seksit të njëjtë. Ne konsiderojmë që mos rregullimi i martesës për personat e seksit të njëjtë është diskriminim social dhe ekonomik. Ne jemi të gjithë të vetëdijshëm që Kodi Civil është dokumenti i dytë ligjor më i rëndësishëm pas Kushtetutës. Kjo sepse rregullon shumë të drejtat civile që qytetarët përballen pothuajse në baza ditore. Pikërisht për shkak të rëndësisë që e ka, ne, organizata shoqërisë civile dhe aktivistë, jemi të interesuar që ky kod të hyjë në fuqi sa më parë. I zbatueshëm për secilin qytetar të Kosovës, pa diskriminim. Çdo e drejtë civile e rregulluar në këtë kod civil duhet të jetë e drejtë gjithëpërfshirëse dhe jo seleksionuese apo ekskluzive. Pavarësisht rëndësisë që e ka, ne nuk mund të pranojmë asnjë kompromis me të drejtat dhe liritë civile. Mos rregullimi ligjor i martesës për persona seksit të njëjtë në draft kodin civil, përveç që shkel të drejtën e qytetarëve LGBTI për jetë private, ju shkelën një varg të drejtash që derivojnë nga martesa ligjërisht e njohur, siç është e drejta për të krijuar familje, e drejta për pasuri të përbashkët, e drejta për trashëgimi, e drejta për sigurim shëndetësor, e drejta pensionit trashëguar, edhe shumë të drejta të tjera që privohen qytetarët LGBTI për shkak të mos rregullimit ligjor të martesës. Prandaj,
nëse draft kodit civil nuk e rregullon këtë martesë në harmoni ashtu siç është në kushtetut, fatkeqësisht ne do të jemi të obliguar që ta dërgojmë në gjykatën kushtetuese për opinion. Edhe atë shpresoj që të mos ndodhë. Shpesh herë po na vjen me u përsërit rreth këtyre çështjeve, qoftë në deklarimet tona publike, në për media e të tjera. Por kjo ndodh sepse rekomandimet, propozimet, kërkesat tona nuk mirën parasysh dhe qëllojnë në vesh të shurdhër. Edhe mbi për këtë arsye ne do të vazhdojmë të përsëritemi pa ndalë derisa të fillojnë institucionet tona të miren me seriozitet për çështjet që i preokupojnë qytetarët e Kosovës, duke përfshi edhe qytetarët LGBT. Një çështje tjetër që për herë të parë ka ndodhur dhe është shumë shqetësuese është gjuha e përdorur nga disa deputet. Në seancën plenare të Parlamentit të Kosovës me 16 mars, ku i gjithë debati për draft kodin civil u kufizua vetëm në një paragraf i cili në fakt nuk rregullonte asgjë. Ajo gjuhë ishte gjuhë e urrëtiës, ishte gjuhë ofenduese, homofobike, transfobike, dezinformuese. Më së shumti ishte gjuhë e gërditshme. Kuvendi i Republikës së Kosovës lejoi që një pjesë e qytetarëve të Kosovës të fyhen, të poshtrohen, të nënçmohen e të gozhdohen. Është shumë shqetësuese dhe në fakt dëshpëruese që asnjë institucion publik nuk ka reaguar kundër një gjuhe të tillë të turpshme, të përdorur nga disa deputet që fatkeqësisht po keq përdorin foltorën e Kuvendit të Kosovës dhe privilegjet e tyre për të vjellë vrerë ndaj qytetarëve të shtetit të tyre, e që janë edhe votues pikërisht të këtyre deputetëve. Kjo seancë është seanca më e turpshme që ndonjëherë ka pasur Kuvendi i Kosovës. Këta deputet dështuan të mbrojnë kushtetutën, vlerat e shtetit dhe të drejtat e njerëzit. Deputet që shkelin kushtetutën. Deputet që nxisin urrëtie. Deputet që nxisin krimin e urrëties. Deputet homofob, deputet transfob, deputet oportunist e shpeshherë patetik. Kjo është e papranueshme për ne dhe shumë e rrezikshme për një shtet i cili tenton të jetë demokratik dhe liberal. Pikërisht kjo gjuhë e këtyre deputetëve legjitimon dhunën në familje dhe jo vetëm, që përjetojnë personat LGBTI e veçanërisht fëmijët queer. Gjatë viteve të fundit është rritur numri i rasteve të raportuara nga fëmijët queer për dhunën që përjetojnë në familjet e tyre. Këto raste janë shumë shqetësuese, saqë ndërtimi një strehe është një prioritet i domosdoshëm, sepse streha është i vetmi vend ku këta fëmijë queer kanë me undi të sigurt larg familjes së tyre të dhunuese për të gjetur një familje tjetër përkrahase. Po i drejtojnë të gjithë homofobëve dhe transfobëve, por dhe atyre të cilët kanë qëndrime të njëjta. Ne, organizatat e shoqërisë civile, për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, e veçanërisht për mbrojtjen e drejtave të personave LGBTI, nuk jemi këtu që fëmijët e juaj nesër të bëhen fëmijë queer, ashtu siç me trillon mendja juaj. Ne jemi këtu të kujdesemi që fëmijët e juaj queer nesër të mos jenë fëmijë të dhënuar dhe të përjashtuar. Dhe në fund, e nderuara presidente, por edhe gjithë ju të pranishëm këtu, ju ftoj që të na bashkoheni me datë 9 qershor 2022, ora 12 në sheshin Skënderbeu për të marshuar së bashku në paradën e krenarisë. Faleminderit.
Faleminderit shumë për këtë adresim. Të nderuar presidente, ministre, të nderuar ambasador gjithë pranishëm, po e mbyllim sot këtë aktivitet. Fakt vetëm e kemi hapë javën e krenarisë që ju ftojnë gjithë të jeni së bashku me datën 9 dhe me gjithë aktivitetet tjera, sepse edhe aktivitetet tjera bëhen bashkëpunim me institucionet e Republikës së Kosovës. Brapa kemi një koktejl të rasti, ju dëshiroj mbrëmje të këndshme. Ju falenderoj shumë për durimin që keni pas të jeni sot me ne këtu. Mirupafshim. I'll take it.